jo shumë vetë vetja, edhe aloj, thot, se s'ka mundësi, thot, se ty ka që i qeje ta me tutore, s'ka mundësi, aloj, thot, i aloj, i t'u baloj. Se gjysa s'jen vetë vetja. Kjo aloja ty në ashtë më s'jen vetë vetja. Ose me vërtej me dzirë vetën dhe se kanë kuptu që me vërtej janë qështu si janë këtu mrejna. Bo fiks? O. E hapitë kur dikush është me vërtej i qejet, i sinqert, rrenë but, e thot aloj. Jo, mërë, merë një sekundë me në për vetën, o shta kështu i e ti e tani e të e kuptu. Po të e, say hello to yourself. Nice to meet you there. Po, to yourself. Ajë. Çuditshëm. Ora, rosh. Hajde, brother. Hajde. Natën. Natën. Çdo mund shohësh tash. Natën Luçka. Grupat. E un rond tas grupat. Pse kon skumra me një kan, kumra me një ndjen me ta, me ta. Pse është një kilo me një njerëj. Apo? Je shumë të fëtë njëve, kur danë me kenë. Po dhe? Kur danë me kenë. Se kur s'danë me kenë, je dhe shumë negative. Me lënditën, e këmë hangër, ta që tamë. E këmë hangër, lënditën. E ki hangër. Shka? Lënditën. E këmë hangër. E gji. Pse e s'ku fëllë për tyrë? Ta të në mirë. Bura. O ja don. Po te, shumë ne, unë çoj mirë me ta, mund tash unë. A mund tash di vetë punë të mia. Po. Ka më hartë. Ai din vetë punë të tuja. Normal. Jo nuk ka gjë tamë. Fal, fal. Po te vëmë dos publika ti e din. Unë di me dos publika. E vendos publika. Unë ti jam vendos publika. E vendos publiko, pra. Qish unë ditë anë vendos. Jashtë, po e vendos publiko. Le të ngjet. Unë çet jashtë, çet kush vullën mujt. Publika mund të. Si thot ai, jo jo, se unë nuk thamë. Po te, për të ta mu kalu odhë, tash. Ku ti sa më në me, ku ti sa se unë jam në me, ta. Sa? Pse s'po kuptoj unë. Ti s'po kupton? Ja, javë, dy javë, tre javë, katër javë, katër javë tu kredite të lagë. Se bleu vjen për çdo ditë dhe i thotë donë. Shkaj të? Don. Don. Jo. No. E fillim i ka thonë donë, ata i thotë dona. Po, dona. E ka shoqë të ngushtë. Jo, ai thotë kështu. Dalo. Nalo. Ti po nalo me ta, su ty lani na. Unë e para jam se këtaj, i thëmë qëtyrë. Se me talë qëtyrë rejnë një ha, sa të kimi, limonja. Sa? Limonja. Men, ata shti gurë, me të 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 Oj, Verun, rejnë me të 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 Unë i tam fëtyrë, pasha zoti fëtyrë, ja bajë. I tam pëse, këta për nani, këta që të rani në thoma? Për steko, për me mendë. Normal. A dhe mja, i bja shu renis për fu. E shpiri, këtë ka që në moti flajtë, shpia. E dhe mja shu. Këtë me në qutë, edhe me me... Këtë ma po publiko duke në mërë. E dhe mja shu renis për foli, kë. Këta shë lamba një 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 kështu, e dona, James Shone? Moniki, kështë edhe një cigare. Allah, kam pjetë një cigare, është. Apo, për shkanë, be, dojmë të anë. A, një trausht për dune, një të hullë. Një trash për dukon. Trash të besit apë. Ashtë një cingore një t'i pusht. Ki edhe për... Ashtë cingore një jetë tuk. Jo, që ato s'pi marrën t'ashtë. Nësë ja merë se për të bine të se ashtë, Monika, se për të bine shtë. Ani, po, hajtë. Merë i më një. Për t'ashtë më t'ashtë. Që, bërë edhe, e. Për vetë më fërë shka për besit. Merë një shto. Hajtë, se që t'ashtë e boni një jetë për mu. Çe të më fol. A ki shkreps Monika? A ti je? Do të na vëtyja? A më ni bëj. Ti bëna ai gon gon gon. Gon gon me stacion. Fol çezëm. A din dia se bëna për dia tash kë si fol kurja për ty. A din tash hoj cigare për lip ty. Tani dia u kanë gjuar ti natën monë. E don. Valla për kjo çka emrin? Çë Monika. Kënu satina. Valira. Valira. Valira ka thon. Çka më e don, mos e dita. Kushta. Pesë.
Ka vot fala gruaja. Po, ka vot fala. Fala. Do të thon veç fala. Do të thon veç fala, nuk ka thënë hiç. Jo, fala. Ka vot fala. Pa zot. Do të thon se ti dush mundi e privilegjuar. Ne do të thon se gëzuar me ja. Ka kallzu. Po. Sa do mund të kish përmend, po na se kena ni. K. Po do të gjatë. Jo, gjina, u kanë shumë nervoza, ke pa. Po ai nuk ta ka thon, nuk e ka thon me të keq. Ai ka thon të fala. Ato nuk e thash, ama. Falat ka bë. Ama se ka thon, nuk është se ka thon, nuk e njeh. No. Po. Sa vjeta? Po të më folë për besin të asatë. Jo një ka të të mund një ajo mu? Ku një ajo mu? Asë mund e të një. Po ti, ti, ti të thamë pra ku një ajo mu? E ke qika reja të njofte, no? Ke qika reja të njofte. Jo, për që të përmi përmë. Po, a ke një vesha ka thonë, se të kush se më gjë mu është jashtë me këtë botë. Kështë... Po te, në hanë jetuar more. Po më rëdhët qëtë... Qëtë si drenaj, a denë kur bënojnë atë... Onë qëta e mëna mjerë, valla, unë di me që ku në gjapë, ninë, unë di me që ku në gjapë, ninë. Qashtë të shtu? Une, pare se mi hi këto, unë kam po lojme që ti kime hi. Dhe unë nuk të kam njoftë për pare, sepse unë kam kënë Kanada dhe a jetë andrësh atje dhe unë si jam përfshi me gosip Shqipnis. Por, kure kam ardhve që unë jam të hi këto, edhe kodo lojmi, unë kam kërku për ty. Unë kam dosh me ditë se kush je. Me ditë pak për ty. A, këtë pa Big Brother, për ty. Big Brother, se më kam rena. Po, pa, jo, unë, jo, jo, unë se kam ditë, anë unë veç kam bledzu gjona që ishi për ty, edhe kam pa Instagramin një faqe, nuk i disha me ta gjithë tani në original, nuk disha me ja gjithë. Se shumë një që një Instagram e kam. Po ishin account e falë, co, me foto tuja. Një që një Instagram e kam. Kërë se mi më unë e kam kërku para se mi hi. E kum pa, intervjisën e preves, po mëte. Unë se kam pa. Që ke ba? Ku kja e tre? Jo, shumë mëte. Po, s'kur më kalzu drejt kur farë në nimi s'kum pa, sa s'kum... Në shmerë një ursë. Jo, unë t'kisht e kam pa foto tuja, edhe kaq edhe se isha interesu me. Ta shqim përsa që ishë Big Brother. Në kalzu drejt, drejt, kur kum pa intervjisa. Po, i kam tjera, dhe shkë. Gjuj shtë të birë. Kur kum pa, jep e adonës një. Kush? Të për mund falja. Gruja, se falja ma që ka thonë keq. A bët falja adonës? Po, po. Kur kum pa... Shau. Qyshe, qyshe bënd fala. Për shka? Përse një. Kus për i? Qem... Falira. Jo, mo, është kështë ku me ditë, lëve ku me ditë që a ju ka lidhë. Kjo, të kjo, kjo, kupam një ajëm. Ama qëtë... A? Se kuptaj, se kuptaj që ishte për të mirë të fala. A? Jo, atë për të kjeqë të fala, mare të fala. E dhe që kështë të kalzu kërë kumë po, që ajo intervjisë që i ka dojnë kësaj nuk më isha me besu. Shka? Që u... Asë së më isha me besu, apëden? Janë se këmë ditë, ish? Unë e këmë... Së më isha me besu që e kanë drugjini. Së më isha se më bëke shumë interesante dhe më konë shumë mare ata, normal. Që sa vjetë e ki atë intervjist? Mati? 2008 majtë. Së më bëshë, gjagja. Së gaqë. Ani dhe? Une? Më më një, me po. Sa ke bo? Klauna, skandal! Ka që ditë, unë për e lekëm ka në kurba se rapë e qika. Se të bëjë nuk më pujtohet. Edhe ka qitë 8 ora, edhe 8 ora që dhe në tera Kosova. Se për të po, kjo u konë shumë provokuse dhe vesh. Ja, së më pujtohet, hecë së më pujtohet. Po, a? A jo konë skandale mamë, më është. Privebile anë shtote. A jo konë skandale mamë, bre. Jo, pa të bubu, shumë ajo, mamë.